Këtë të diel në drejtësia në Kosovë, ndishtë një emisionin për keq përdorimit me tenderet e ekskluzioneve. Pse u anullua kontrata me kompaninë turistike Atmoja Tours dhe kush e fitoj tenderin në ditë vikendi? Shar Travel e ka fituaj, ja kanë bo kontratat ditën e dilë, që kanë bo të kanë bo e dinë ata që... Qka u kishtë e thënë drejtori DKAS në gjatë qoqaj agencioneve turistike? Ju është dash marrë këtë të une, ma heret, edhe ne kishme kry këtë punë pa problem. Qfar thot drejtori gjimnazit në Prizren? Janë involvue edhe drejtori arsimit, edhe njësit i përkrimi ekonomike dhe korupcion, por them ndoshta edhe unë. Qka na tha pronari sa pa grupit Artan Bytyqin nga Suareka? Sigurun të kisha qenë me drejtorin arsimit një ditë për para në Shqipëri, marveshje që të kryhen Shqipëni, atër të unë nështë akë shafitu. Qfar thot drejtori DKAS në Suarek? Jo përbes, jo nuk është të vërtet. Këto janë trillimet të cilat i krijojnë. Drejtësia në Kosovë çdo të diel në ora 21, ndërsa repriza të mërkurën në mesditë.